Njerëzit nuk e dinë, unë jam i sigurt këtë sefte jam të bo publike që unë jam jermash. Jerëm kur çona pak lidhen me ata se para se me flejt, domethënë rastet, a kupton? Njëherë e maj mend që u pa çu se fal që jam ta marr pjesën tënde, po unë Jo thash për çata se unë se maj mend, këto e din. E di që ishmi tu flet natën. Edhe ki ka hin filma që na seri a zaglavit mrejna në qimkën e shporetit. Jo. A në qimkë? Po në qimkë. Po, po, bashkë që qyme. Ki e rifi a çu, pi ati ku jam unë, bashkë ku kena konë të flet, të e sop, a çu ka shku të sopa qetër më lip mu në qimkë, mrejna. Ha, e ne unë dishka të flet po tere. Feshku të ndalë për jashtë, e sho aslan, Jo, ajde. zika ftira. Jo, a di kryna sa tekën. Do të thonë rastin e parë sikur, do të thonë mrejna, apo e dëshë me shpëtu unë. Ishte dëshë shumë me shpëtu, më kapi panika. A më thonë? Ki menon që unë mrejna. Se shumë raste, da, shumë raste kam kur ka njerëm, shumë kam raste kur çonë du me shpëtu dikan. Edhe Oh, heroi. e që kjo është heroja, a më Heroj, thonë? jermshi. Edhe edhe munona, më thonë ta çeli ata. Ta e kaki. E ke pa? Kamin ta çeli. Para të shon e kalta jo. Dur të shagjega. Edhe kur e posh nalt shtrafa ka. A thash, shtraf se kerin tamam. E kam marru pak e vjetra. Edhe kur dola, kur e shoh tamam. A ti thash, E, po. Në fakt, unë se pash atje. Kur dola që tëre. Erdh, e shoh zika ftira. A di su lirova? Çka ban? Ha ka sa ti me shpëtuve. Të shpëta ti. Çka bo?